Raman Elbasan, protestuesit bllokojnë rrugën. Me protesta të mëdha po pritet Edi Rama edhe në Elbasan. Para lajmërimin e bëri mbrëmjen e djeshme edhe ish deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi, i cili shkruante në Facebook se Edi Rama më mirë të mos vinte në Elbasan. Por ditën e sotme qindra banor kanë dalë në protestë në qytetin Elbasani duke bllokuar rrugën në Bradashesh për të mos lënë Ramën të hyjë në qytet. Siç mësohet, ka pasur përplasje pasi policia ka sulmuar qytetarët duke kërkuar lirimin e rrugës. Situata është e tensionuar. Thank you.